Përshëndetje të dashur teleshikues të televizionit të reja, ku takojmë sërish në edicionin informativ të kësaj shtëpie informative. Lajme si zakonisht do të fillojmë me aktualitetet që kanë të bëjnë me rajonin tonë. Sot, 4 nëntor, u mbushën plot 50 vjet nga fillimi me puni hidrocentrali Spilje. Para gjysmë shekulli, në ditën e sotme, përfaqësues të sistemit atëkeshëm vendosën në punë centralin të Spiljes. Në 50 vite që kaluam, ky hidrocentral pati një domethënie shumë të madhe për hidroenergjin të vendit tonë. Hidrocentrali u ndërtua në tokën të fushës së Udovës. Në prag të 50 vjetorit në Dibër, respektivisht në hidrocentralin Spilje, u mbaj ceremoni në të cilën morën pjesë përfaqësues më të lartë të elektroekonomistë të Maqedonisë. Në këtë aktivitet foli drejtori gjeneral i kësaj kompanie më të fuqishme të vendit tonë, Vasko Kovacevski. Ai theksoi se edhe pse në Maqedoninë e Veriut 60% e prodhimtarisë së rrymës elektrike prodhohet në termocentrale, bazat të prodhimtarisë kanë qenë dhe janë hidrocentralet. Drejtori i sistemit të hidrocentraleve të Drinit të Zi, ku është edhe hidrocentrali Spilje, Sasho Korkut, në solemnitetin tha se gjatë 50 viteve të kaluara në Spilje janë prodhuar 13.603 gigawatt orë energji elektrike. Sipas këtij, prodhimtaria mesatare gjatë një viti në këtë hidrocentral është 275 gigawatt orë energji elektrike. Udhëheqësi i centralit Spilje, Gjiladim Imerovski, tha se prodhimtaria në këtë hidrocentral kanë qenë stabile dhe falënderoi të gjithë punësuarit për kontributin që japin në këtë hidrocentral. Në ceremoninë e rast si për punëtorët më të mi të këti hidrocentrali u ndal mirënjohje. Të theksojmë se ndërtimi i hidrocentralit ka filluar në vitin 1964, kurse përfundimi i punimeve dhe fillimi i prodhimtarisë ka qenë më 4 nëntor të vitit 1969. Në Qendrën për Kulturë në Tibër u mbajt edicioni 9 i Festivalit të Këngës për Fëmijë Bilbilat e Korapit 2019. Festivalin e hapi kryetari i Tibrës Ekuran Duka, i cili theksoi se komuna Tibër do të përkrahë në vazhdimësi këtë festival. Sonte jemi këtu të gjithë me si prind, si funksioner, si profesionist. Ne jemi të interesuar që fëmijët tanë të rriten dhe të formojmë kushte që të zhvillojnë aftësitë e veta, talentet e veta. Nëpër aktivitetet, të cilat ja sot është një aktivitet kulturor në aspektin e muzikës, edhe jemi shumë i privilegjuar që jemi në mesin e këtyre, edhe nuk do të mungoj asnjëherë përmbajtja edhe përkrahja si komunë për fëmijët tanë, nga se këta janë ardhmëria tanë e jonë, edhe nga kjo do të varet edhe zhvillimi i qytetit të Tibrës. Kurse fjale për shëndetës e dhane dhe me gjithë Sapa, prunari banjave të Tibrës Sapa, drejtori i Qendrës për Kulturë Artin Spahiusi dhe drejtori festivali Zinçemi Mitinoski. Në shumë që në Bilbilat e Korabi, a ju jeni në nënmalet të Tibrës, bashkë edhe unë me ju. Jem krenarë dhe gjithmonë do t'jem ajë që të të mbështesi këtë festival bashkë me ju të gjithë, se edhe unë pa ju të gjithë kam e bërë. Pa ndere! Në që se do më pyesi jam u cili dhe të ishtë, cili është projektit tëndë dhe për qëfar je krenarë në vitet e tua si drejtori i Qendrës për Kulturë, unë them, vetëm sepse kom qenë kontribues në themelimin dhe në mbarvajtjen e deri dhe zhvillimin e deri soqion të festivalit Bilbilat e Korabit. Është i vetmi festival, produkt i vendit tonë, është i vetmi festival që me të vërtetër luan rolin rekreativ dhe zhvilluës të fëmijëve tanë, dhe e dita, Zinçe, tani përbetohem dhe betohem para ju të gjithë, se ki festival që të vazhdoj edhe më tej, në të ardhme do tjetë edhe më i zhvillu, nuk do të kalojmë ma peripetit që na jenë krynu, na jenë kryu me fondet, Ministria Kulturës vitit tjetër do tjetë më e vëmendshme dhe ki festival të vazhdojnë me dignitet. Sonte janë fitues të gjithë fëmijët, mos gabojmë, janë fitues të gjithë fëmijët dhe mendoj se do të arsjetojmë ato që e punohëm këto 3-4 mujë.
Faleminderit shumë. Në këtë festival edhe në këtë edicion, publiku di Bram pati mundësi të ndjek shumë këngë për fëmijë. Vendin më të mirë të këtij edicioni e fitoi Eda Balanca nga Dibra. Në festival morën pjesë edhe autor dhe këngëtar fëmijë nga disa qytete të vendit të Shqipërisë dhe Kosovës. Këtë vit, për herë të parë u mbajt festivali i këngës bavitëse për të rinj DiFest. Në këtë edicion të parë të këtij festivali morën pjesë këngëtarë të rinj nga Dibra, qyteti të vendit si dhe nga Shqipëria dhe Kosova. Fituese e festivalit ishte Flavia Doka nga Shqipëria. Në festival dominuan këngët të njohura të kënduara nga interpretatorë të rinj. Publiku Dibran mirëpret festivalin dhe Eduard Rokiti të gjithë pjesë marrësit në këtë festival. Flavia Doka, një interpretatore e re nga Shqipëria, paraqit një ndër potencialet më të fuqishme të muzikës bavitëse në vend. 15 vjeçari Seladin Saliu nga fshati Trebish, komuna Mavror, Rostush, i cili jeton në Itali në qytetin Merano, arriti suksese të mëdha në patinazh. Saliu ka fituar këto ditë vendin e dytë në gara ndërkombëtare të patinazhit që mbajt në Itali. Saliu deri tani me sjerrëve në Itali ka qenë shampion në moshën e tij dhe është pjesëmarrës në reprezentacionin e Maqedonisë. Mediat italiane theksojnë se Saliu medaljen e parë e ka marrë në moshën 7 vjeçare, ndërsa deri tani ai ka marrë 44 pjesë në gara në Itali dhe në Europë. Suksese më të mëdha i ka arritur në Itali, kurse në vitin 2017 është shpallur edhe fitues për shampion Italisë për kadet. Në stadiumin e qytetit në Dibër në xhiron e 11, Korabi arriti fitoren kundër ekipit të dritës nga Bogovina. Korabi fitoi me rezultat 2-1. Në një ndeshje interesante me këto fitore, Korabi ka 14 pikë dhe sërish gjendet në vendin e 8 të tabelës. Në xhiron e 11 janë arritur edhe këto rezultate: Llabunishta Vllazërimi 0-1, Kadino Vardari Forina 1-2, Pelister ekipi Skopjes 2-3 dhe Gostivari Ohri 2-0. Në tabelë u dhëheq Pelisteri dhe Vllazërimi me 20 pikë. Këto ishin më të reja që ka ndodhur në rajonin tonë. E lajmit të t'i vazhdojmë me aktualitetet që kanë të bëjnë me vendin tonë. Partit më të mëdha politike të pushtetit dhe opozitës në takimin e liderëve që u mbajt para pak kohësh u morën veshë për zgjedhjet e parakohshme parlamentare më 12 prill të vitit të ardhshëm, por mbetet e hapur çështja nëse ato do të mbahen sipas modelit ekzistues zgjedhor apo kodi zgjedhor do të ndryshohet. Komisioni Shtetëror Zgjedhor thotë që është i përgatitur për të zbatuar zgjedhjet me secili model për të cilën do të merren veshë partitë. Organizata qytetare në anën tjetër konsiderojnë që nevojit e ndryshimi modeli, por që koha për ta bërë këtë para këtyre zgjedhjeve është e shkurtër, transmeton Nova.tv. Partitë më të vogla politike edhe këtë herë, sikurse edhe shumë herë tani, e kanë hapur para zgjedhjeve çështjen e ndryshimit të modelit zgjedhor me një njësi zgjedhor i cili, siç vlerësojnë ata, do të mundësonte kushtet e barabarte edhe për atë e jo vetëm për partitë më të mëdha. Në takimin që u realizua në qeverinë e Republikës së Maqedonisë së Veriut, nuk është arritur marrëveshje edhe pse është të diskutuar për datën dhe përqindjen e rritjes së pagave në arsim. Pushteti deklaroi se ka përfaqësim të qëndrimeve, kurse Sindikata e Arsimit, Shkencës dhe Kulturës tha se ka edhe shumë punë për të bërë. Marrëveshja pritet të publikohet gjatë javës së ardhshme, njofton portal.mk. Pas takimit ku të pranishëm ishin kryeministri Zoran Zaev dhe ministri Arber Ademi, kryetari i Shashkut Jakim Nedelkov deklaron se argumentet që janë prezantuar nga ata për rikjen e pagës dhe terminet janë kundështuar nga argumentet e qeverisë. Argumentet të cilët i parashtruam ne kundështohen nga argumentet që propozohen nga qeveria, kështu që ka përparim në negociate, por ka edhe shumë punë për të bërë. Koha është e shkurtër. Këshilli ka vendosur që greva të jetë më 11 nëntor dhe besoj se deri në fillim të javës së ardhshme të kemi vendim përfundimtar, tha Nedelkovi.
Shoqata e gazetarëve të Maqedonisë të Premte në Shkup organizoi shënimin e ditës ndërkombëtare për dhënien fund mos dëshkimit të krimeve kundër gazetarëve. Kryetari i Shoqatës së Gazetarëve të Maqedonisë, Mladen Çadikovski, dërgoi diporosi që janë të rëndësishme për zvogëlimin e shkallës së mos dëshkimit të vendit, shkruan portal.mk. Porosinë e parë dërgojnë për qytetarët, publikun dhe partitë politike, se gazetarët nuk duhet të sulmohen për shkak të kryerjes së profesionit të tyre. Porosia e dytë është për institucionet të Maqedonisë së Veriut, para së gjithash për autoritetet gjyqësore, se sulme mbi gazetarët duhet të zgjidhen sa më shpejt me qëllim që të mbrohen dokumentacioni në shtetin ton, thekson Çadikovski. Shikues të respektuar, kjo ishte e tëra që kishim përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falenderoj për vëmendjen, ju uroj shiqim të këndshëm bashkë, miru pafshim.